Përshëndetje të gjithëve, unë jam Ali Bolaj dhe jam shumë i lumtur që jam këtu sot. Në këtë kanal ne do të eksplorojmë së bashku për udhëtimin e zhvillimit personal. Në disa vite kam qenë dhe jam i apasionuar pas mësimit dhe rritjes dhe sot jam këtu për të ndarë me ju strategjitë, teknikat dhe mendimet të cilat më kanë ndihmuar të arrij suksesin dhe lumturinë në jetë. Si meditimi, EFT, vizualizimi e shumë e shumë tjera. Për të gjitha këto unë do flas dhe më shumë në videot në radhë, por sot unë dua që t'ju jap një lajm të mrekullueshëm që unë jam gati për hapjen e akademisë time, ku aty unë dhe stafi im jemi duke punuar shumë, ku mund të zhvillohemi të gjithë së bashku, të fillojmë së bashku një fillim të ri. Aty që do flitet vetëm për zhvillimin personal. Si të ndërtojmë vetëvlerësimin, si të besojmë në veten tonë, si të arrijmë drejt qëllimeve që kemi në jetë, si t'i largojmë pengesat, si t'i kapërcejmë sfidat, e shumë e shumë tjera. Për të gjitha këto, unë deri atëherë ju përshëndes dhe faleminderit shumë që qëndruat deri në fund dhe ju uroj një ditë të mbarë dhe fundjavë të këndshme. Faleminderit shumë.